30 vjeçari Gzim Gjini, arrestuar në muajin gusht nga policia e Lezhës për vrasjen e kunatit të tij në Itali, do të vijojë të qëndrojë në burg. Gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm rrëzoi kërkesën e 30 vjeçarit, i cili kishte ankimuar vendimin e gjykatës së Lezhës, që vendosi ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg pa afat, me qëllim ekstradimin drejt Italisë, ku është vënë në akuzë nga autoritetet e drejtësisë së këtij shteti. Pas vrasjes së kunatit një vit më parë, Gzim Gjini ishte larguar drejt Shqipërisë ku qëndronte i fshehur. 30 vjeçari u prangos me 12 gusht të këtij viti nga policia e Lezhës, teksa po pinte kafe në një lokal në anë të superstradës Lezhë-Milot. Ai ishte në kërkim nga autoritetet italiane për vrasjen e bashkëshortit të motrës së tij në Rocca Priora, Itali, me datë 13 dhjetor të vitit 2022, ndërsa krimi ndyshohet ta ketë kryer në bashkëpunim me dy persona të tjerë.